Me 11 prill të vitit 1999, u vra në Kosharë luftëtari ushtrisë qelimtare të Kosovës, Agim Ramadani, i njohur me nufkën Katana. Agim Ramadani ishte njëri ndërhartuesit e planit për thyrjen e kufirit shqiptaro-shqiptar, gjëtë të cilin edhe e bëri bashkë me luftëtarë të tjerë. Agim Ramadani u lind në Zhegër të Gjilanit me 3 maj 1963, ndërka që Akademinë Ushtarake ka përfunduar në Zagreb të Kroacisë. Derisa me poezi dhe pikturë është marrë që nga shkollimi i mesëm. Ndonë se kishtë të reguluar statusin e emigrantit, Agim Ramadani në vitin 1998 ju përgjishtire se adheu dhe u inkuadrua në radhët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, duke lënë në Zvicër 3 fëmijë dhe gruan. Në 22 vjetorin e rënies së tij, atë përkujtuan bashkëluftëtar dhe krer partijak, duke vlerësuar lart kontributin e tij. Ramush Haradina e përmes një postimi në Facebook vlerësoi lart kontributin e të rënëve në betejën e Kosharës, duke shkruar se Agim Ramadani kishte kuptuar konceptin e lirisë në thellësi të tij. Kurse ushtruesi i detyrës sekretarit të PDK-s Enver Hoxhaj shkroi se Agim Ramadani, duke mbrojtur kufirin shqiptaro-shqiptar, i dha ngjyrë lirisë së Kosovës. Ndryshe, thyrja kufijet në mes të Kosovës dhe Shqipërisë, më 9 prill të vitit 1999, shënoi jo vetëm një fitore morale për UÇK-n, por ajo hapi rrugë furnizimit me armatim dhe mbështetje logjistike për shumë zona të luftës në brendësitë të Kosovës. Triumfi i luftëtarëve nga mbartruve shqiptare, të bashkuar në brigatën 138, në krye të secilës ishte komandanti Agim Ramadani, bëri që të shëmbët muri gati 100 vjeçar i vënë në mes të Kosovës dhe Shqipërisë.